Banor? Pa. Jemi përsëri së bashku. Pra e pat edhe ju publik i dashur edhe ju banor e pat saktë se çka ka ndodhur në këtë situatë. Si ka fillu edhe si përfundoj. Cili prej jush dënë me marë fjallën i pare? Po, Grek? Qysh ke edhe në klep aty, gjithse se pianisi pak prej fillimi që këm dosh me thonë. Kjo e ka studiu Soada, se kjo. Soada e ka studiu shumë mirë lojen, paka shumë para se më futë. Edhe pse të i kjesë që këm njoft as njonin, që këm po as njonin, a kuptëm para se më futë, këtë i ka thonë Ajdinit, do të mi u gjujtë Grekut edhe Dëdës. Lem ta përvëndoj të lutna. Pastaj e ka po sa temperamenti jëm edhe une edhe Dëdë. Po okay. Unë sa temperament jam edhe unë edhe Dëdë. Po në nuk i dhash rëndësi shumë, kësoj që folke gjithësësi, me qëllim e ka qitë Dëdën prej vetës, edhe i ka shku të në kohën të e provoku që Dëdën me orë dhe në atë pikë. U po në klip, mas pak të një 5-6 tari, këmë thonë, largo si jetë e provoku. Dhe mas nej, u po më që ndodhis, aja Dëdës folke kur që heqë, dere sa ma e qiti prej vetës. Dëdët e maqina kja një këtë të në kohën, gjithës e se s'po foli ma shumë se u po. Kjo është një tip që nuk din shkur qip zdi me debatu, bën zhurën pa lidhje, ofendën, mu më ofendoj për burni aty. Bishka me bu mi anis mi kalzu kësaj, ose mi u kundërvy, dhe të po më kërsënën, që s'ka lidhe me kërsënim. Tu fut më bërë, këse se pas në dhe gju, ma bëj pas ka thonë aty ju një mësu në përburgje, ku se kje po mje mu, a ju më konë në e në përburgje ajo, zdi që është puna saj, kjo vet një mënyrë kje që me qitë për vetës, me të ofendu shumë, diku ku s'ta merë me një aty hiq, që ti me reagu kesh, që shë reagoj dëdë, edhe se nuk ka tjetër mënyrë kjo, që mi largu konkurentat për këtu. Pra, si përfundem, Grek, ti mendojnë që ka qenë komplet e qëllëm shë prej anë e Suadës. Komplet, 100%. Okej. Edhe kjo përse se duhet dënuar. Edhe veç pa më falë se kryua, dijet atë shumë mirë, kur im shojt dhe të tha, këto e prita one, këto e doja. U dëgju shumë mirë, që tha, këto e doja, këto e prita. E ka bërë dhe, më falë, flasë. Po, Kiqa. E ka bërë edhe me mua të dhoma, po unë ja di strategjin lojës. Kam debatu me këto edhe është out, nuk asë lojë argumenti, thjeshtë thotë më hëngë shëtë, më hëngë shëtë. Absolutisht, jo. E kemi parë, i kemi pa gjitha, i kemi pa gjitha. Dhe janë dakord që ky dhe gjesti Suadë duhet dënohet. Sigurisht që do merën masa për të gjitha ofendimet, do merën masa për të gjitha që ka ndodhen, që ka i kalojnë limitet, po ju e dini shumë mirë, vetëm pak, ju e dini shumë mirë që provokimet jenë shumë legale, jenë shumë të leqme në atë shpia, po kuptan, provokimet nuk kemi si me indalu, po nuk banë që me ofendu. Nuk ban që me ushtru dhunë psikologjike të personit tjetër. Nuk ban me kalu në asë i ofendime ashtë të ronda sa që me bu tjetëri me dojnë për vetës, sepse në atë rast, po aqë i fajshëm je dhe te. Pa. Bravo. Sepse... Ardis, ne nuk po japim të drejt Dodo si e bëri dhe bëri mirë. Nuk, jo. Unë e kam shoqe Dodon, fati dhe ajo gabimin e saj, ndoshta unë nxitua, por... Unë personalisht kërkoj të një përë Normalisht që në asë një moment nuk e justifikojmë dhunën. Mund të flasit qikun me që ndolli mu kjo gjëja, ju lutam. Dhe unë në provokohëm vazhdimisht, edhe tani e thë Gregut, gadisun ty, edhe unë këta e marë kërcenim. Më fali, ju si e mirë një ju të gadis unë ty. Qa gadis? Qa gadis? Ja pa e thej tani para 2 minuta. Gadisun e përmë? Pa, gadisun ty, the. Unë gjithas qa gadis e qikë. Pa, para 2 minuta, the. Ta tregoj unë. Ta tregoj unë ty. Po, ta tregoj, pra, tregoj. Ta tregoj ti. Tregoj me shumë njëra. Qfar të tregoj? Me debate, ko me të mujtë, ko me të mujtë, shumë që steme, kom janë zirë hakun. Pa, se ke e shërë dytë në personon. O shërë dytë. Ose kërse një më në vërë. Kom janë zirë hakun, kom e të largu piktuit. Qa haku? Kom i largu piktuit. Po je i zoti më zirë. Një dhe shofim pra. Po që provokoni, po mirë. Kom e të zirë. Shofim pra. Do shofim. E shofim pra. Do shofim. Po të jo kërcenimi janë. Kaqë, së kërcenim kjo. Provokimet këtu janë. Ja ku janë dy analistat aty, ata më kalzojnë, a kërcenim a ju. Mirë, mund të flasën tani se ke folë.
tu provokojmi vazhdimisht, edhe mu më provokojnë me dalë prej vete, po ta shi kjo është zotësia jonë, ti të mashë nervat, besoj. Unë jam kundër dhunës edhe këtu nuk pata përveç 2-3 personave, që më nejten afër, nuk pata fare asë si fjalë me më pytë si e. Normali që s'ke, si asë femër, nuk pata asë një fjalë, edhe jam shumë e lëndume nga kjo gjë. Shumë e lëndume, asë një nuk foli për dhunën fizike. Asnjë. Asnjë. Provokove ke dhoma erdhi ajo afër mi e ke dhoma. E pa video. Ke dhoma e suada lëri këto lojë. E pa. Erdhi ajo afër mi e ke dhoma. E pa video. E pa. E pa. Ti ke pas të të gjentare për fillimit. Provokime po si hanim. Burën ke gjepa, ti mani, njërëvat mani ke... Po ju jeni persona nevrike, nuk rini me... Nuk dini me nejtë mes njerëzve, nuk është veni juaj këto. Se jeni njerëz të dhunshëm. Se jeni njerëz të dhunshëm, nuk është veni për ju. Se rriti, komunikoni, mësoni me fol. Mësoni me fol. Mësoni me fol. Se dini nga vetja se kam fajnë, unë jam lojtare. Se ishte të gjithë, oj Suada. Ju jeni, ju jeni, nuk jemi ne. Duret ke xhepa, ke xhepa, jo kam thonë. Jo kam thonë. Ju jeni, thonë. Dhuna fizike mund qo deri në proces penal. Kështu që ju a them. Ju a them. Kështu që kujdesni me mua, kujdesni. Po kur merë dhe ti mu ftyr, qa me ta bëjam? Kërcenimi që.